Dhe rikthemi edhe një herë në studio të ndruar shikues, në vazhdim do të flasim për projektin ose projektet që janë për integrimin e personave të riadresuar dhe dimë që kohët e fundit ka pasur në Kosovë disa projekte të tilla që thjesht u ndihmojnë atyre personave që në një periudhë të caktuar kanë menduar që kaq e pat me Kosovën edhe duhet ta gjejnë fatin, punën, rrugën në një vend tjetër. Dhe ne kemi një të riadresuar këtu, është përfituese grantit njëkohësisht, është Sadije Bekteshi, mirëmëngjesi, mirëserdhë. Mirëmëngjesi, mirëserdhë. Dhe zoti Safet Fazliu, drejtori i kompanisë D&D Business Support Center, apo jo, një kompani konsulente që u ndihmon të riadresuarve, apo jo, për të nisur idetë të tyre, për t'i bërë realitet në fakt idetë të tyre të biznesit, siç e bën nga sot zonja Sadije. Çfarë konkretisht? Nisni një biznes të ri, apo jo? Po, prej sotit fillon një biznes i ri tek unë. Mm-hmm. Mm-hmm. Do mund të flasësh më tepër? Po, unë jam personi i riadresuar, pasi kam kthyer prej Gjermanisë, kam fituar grantin prej Ministrisë Punës të Brendshme dhe Biznesit Gjerman, pas një kohe edhe prej grantin e dytë, prej Ministrisë Zhvillimit Rajonal. Projekti im ka qenë të hapi një biznes, biznesi është për rroba qepësi, kështu që prej sot veç startojnë me punën. Shumë mirë. Ka një grant me një shumë të konsiderueshme, sigurisht, dhe afër vetes do t'i keni disa njerëz të tjerë që do të punojnë në biznes. Po, po, ashtu është edhe përcaktuar edhe në projekt. Shuma e grantit e Ministrisë Zhvillimit Rajonal është 9.000 euro, kurse kjo e Gizi Gjerman ka qenë 3.000 euro, kështu që në atë të dy grantet kemi përzgjedhur dhe kemi vendosë që ta hapim një biznes. Edhe për fillim, si fillestare, shkoj me tre punëtorë. Sot e prini shiritin, apo jo? Sot, prejtë. Apo naftoni edhe neve? Me gjithë knaci. Ku do da keni qendrën? Në Obliq. Por nuk është prej bizneseve këtë vogle, nuk është një biznes roba qepsie që e mendojmë ne me një makinë qepje aty edhe që do të punon ju. Êshtë diçka pak me madhe se kasë. Po, po, aja është... Dhe pritë të zgjerojnë akoma më shumë darë. Po, se është me të ato dritën, ka rënë mini fabriko është. Qa do të prodhën e të? Qa do të bëni? Qëfar do që të kërkon në treg për roba e qepsi për tekste? Me për fillim i kemi filluar me fustona sulem, për të të ketë kërkisa, që që janë kërkisa... Diçka për neve në mirë mëngjesi, që sot ku e po, në një këmbishë, në një fustan të bukur. Një kravatë. Munde në datu mja ofruaj një resht e gjithëtaci. Edhe kur t'i kene të produktet tuaj, ne do t'i ftojmë më njerë, t'i prezentojmë këtu në studi. Pas një kohë kur i keni produktet. Falim dire, shumë. Po në fakt, duhet konsulenca, po jo zotit Safet, për ta nisu një, për ta bërë në fakt, që nga idea, që nga gjeneza, edhe deri të realizimi i këti biznesi. Duhet dikush që ka merer nga kjo fushë dhe ka profesionalizm, ka ekspertizë. Ju i keni këtë kompaninë e konsulencës? Pa tjetër, ne kemi kompaninë e konsulencës që është D&D Business Support Center, jemi tukë vepruar në tregun e Kosovës që shprej vitit 2008, që nga e aprihullë, sidomos në 4-5 vitet e fundit, nga shërbimet tonat konsulencës, sidomos në trajnime, mentoring dhe konsulencë individuale, kam përfituar mbi 10.000 të rinë dhe të reja, që nga viti 2015 jemi të marrë edhe me personat e riadhesuar. Dhe më thonë e dim që vitin 2014-2015 ka qenë e fluksi më i madhi e emigrantve që kanë i nga Kosova pas ta jenë këthyje, por kemi të këthyjer edhe personat që të kanë jetuar në vendet e bashkimit Evropian për një periudhë më të gjatë. Kemi bashkëpunuar me donatorë në ndryshëm, me ambasadën zvitrane, me Ministrinë e Punëve të Brendshme. Tani kemi një kontrat me Gizin Gjerman, me zyrën e Gizin Gjerman që vepran në Kosovë. Dhe që nga viti i kaluar, kemi të kontraktuar 1.100 personat të riadhesuar të cilëve jemi duke ju ofruar konsulentë. Po, ju i gjeni grantët edhe lejmëron të kjo me idetë të tyre, mande ju... Faktikisht... Si ju bësë që zonë Sadije e fitoj realisht grantët? Si ju bësë... Ndoshta, ka një komision vlerësues për... Pa tjetër të riadhesuar e si kur zonë Sadije, kur janë këthyër në Kosovë, është bërë regjistrimi i tyre nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe identifikimi i tyre. Pastaj ka qenë një thirrje për grante, e cilën e ka bërë Gizi Gjerman bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme të qeverisë sonë. Dhe kjo zonja Sadije ka ndjekë një trajnim për biznes dhe pastaj ka përpiluar një plan biznesi dhe
kanë aplikuar për grant dhe kanë fituar atë grant, që nga momenti që këta përfituesi kanë marrë grantet, atëherë ne ju kemi qasë me konsulencë, e cila zgjat rreth minimumi një vit, domethënë me këshilla se si të jetë biznesi që ndryshon. Po këshilla është një pako, është një pako konsulencës, një pako e këshillave që përfshin menaxhimin e biznesit, marketingun, planifikimin e biznesit, zgjerimin e biznesit, pastaj përfshin rjetizimin me partnerët, me klientët e kështu me radh, çështjet legale të biznesit, çështjet tatimore, financat. Që janë shumë të domosdoshme. Po, edhe domon gjithçka që ndërlidhet individualisht, këto janë konsulenta që bëhen në mënyrë individuale, varësisht prej specifikat të së cilit biznes. Por ne vesh një knasi e veçantë që domon nga ky numër kaq i madh i triadhësuve e përfituesve tonë që janë duke marrë shërbimet tona, shumica prej tyre janë duke u treguar të suksesshëm. Normal që suksesi juan varet edhe nga vetë përkushtimi i përfituesve. Po ndonim se zonja Sadije pak më intereson. Atëherë kur ju keni dalë nga Kosova në vitin 2015, apo ju vendosët të largoheshit si shumë të tjerë në atë kohë, keni qëndruar 6 muaj në Gjermani. Por atëherë kur vendosët të iknit nga Kosova, pse e morat një hap të tillë? Mungesa një vendi pune, mungesa kushtet ekonomike ndikon apo? Gjitha kanë qenë dhe na mentuam se do ta gjejmë veten perëndim, po aja që a menduam nuk ndodhi ashtu. A ndodhi këtë diçka tjetër, kështu si suksesi ka qenë më i madh pasi unë jam kthyer nga perëndimi që erdha në Kosovë, sukseset kanë vazhduar matutjesh me perisja marrë. Pasa më shku jo, nuk ka qenë nuk ka qenë shumë të ashtu sa si situata nuk ka qenë sikur tash para se më shkuani. Unë do të kam një mesazh për të gjithë qytetarët tonë që mos ta marrin rrugën e emigrimit se aja nuk është as pak një rrugë e mirë. Kështu që unë nuk preferoj kërkujna të merra atë rrugë. Dhe kërë thotë dikur që ka provuar këtë, merë më shumë vlerë kjo, apo jo, kjo mesaj. Unë falimderoj mas pari... Se kështë në fasë kur duen këto mesaje. Po, unë mas pari falimderoj a zyret e zyret dhe këto të cilat më kanë përkra me konsulitat e tyne, unë falë sotit jam deri këto. Kështu që për se cilin të rritë Kosovës, kisha pas që eftë as kisha dëshirë të jasha atë rrugë, po të kenë besim dhe i vetë vetës, të kenë që shumë thonën, të gjejnë edhe ata vetën, si që gjejtë adhonën, se përëndimi nuk është ashtu që shme ndojmi na, por kur të shkosh se cilit a provonë atje do të bindet edhe vetë, si nuk është si vendi jotë këto. Rasti juaj është një rast që na shërben për të mirë, se për hirtë së vërtetës në atë fluksin e matë migrimeve, njerëzit kanë patur një histori të treshtë, kanë shqitur gjithë që kanë pasur në Kosovë për të marë atë rrugën për dika e pakthim dhe për dika e këtyshme, por më pastaj e kushtueshme. Dhe rasti Sadijes a qenë njeri prej atyre rasteve që ka përfituar nga këtimi. Ka të tjerë që kanë konkuruar të riadhësuar, kanë konkuruar dhe kanë fituar grantet të tjera? Po, faktikisht, pothuajse të gjithë të riadhësuarit janë duke u trajtuar. Janë duke përfituar nga projektin, nga skemat të ndryshme të projekteve që mbështesin reintegrimin e personave të rëndësishme. Si e dalin, duke qenë se ata kanë shitur pasurinë e dyre, kryesisht i kisa mamat, atyre kanë shitur shtëpinë, kanë shitur mjetet e punës, dhe kanë ikur. Absolut. Tash, varësisht nga backgroundi i tyre, dhe moni triadhësuarve, janë duke u trajtuar disa me mundësi dhe qasje që janë duke u dhonë institucionet të ndryshme si Ministria e Punës e Mirësinës Sociale në punësim. Disa janë kushte më të rënda sociale që janë duke marë pako sociale për ushqim e veshmbathje. Po, gjithë ata që kanë shkuar dikur dhe janë të riadhësuar, mund të marrin grantet të tila nëse kanë një ide se nëse... Grante për biznes, jo të gjithë mund të marrin, do të jenë disa parakushte që përfituesi dhe mund i riadhësuarit të ketë një ide të qëndrueshme. Mund të shkoj dikur të provoj, të shkoj njëherë në Gjermani 3 ditë dhe të këtë jeta marrë një grant. A janë disa kriterë për fituar? Jo, janë disa kriterë, faktikisht dhe mund do të ketë një ide, do të ketë disa parakushte, disa premisa, si të them, kështu që mund të bëjnë një biznes, do të pastaj fillimisht i nështruat një trajnimi për biznes, mësë ne konkurojnë programte me një plan biznesi, me idejnë e tijës e të saj, dhe të katër është një komision lërësuar. Po janë idejt e tyre, apo ju për shumë, nëse ka dikush një profesion të taktuar, nuk e di nëse zonja Sadije është roba qepse me profesionës e jo, po thot jam roba qepse dhe kam një ide për të bërë diçka.
I ndihmoni edhe ju në ide, apo duhet të jetë ideja e personit, ju thjesht I ndihmoni në zhvillim? Zakonisht ideja fillestare është e persona, po edhe ne I ndihmojmë, për shkak nëse shohim që një përfitues e ka një ide e cila nuk mund të qëndroj tregut lokal, ka konkurencë të madhe, se nuk ka parakushte për jetësimin asaj vide. Ne bashkarisht e trajtojmë atë ide dhe ose mund vinë të një ide tjetër, për shkak vështirësisht nga kushtet. Kemi zakonisht të përfitues, nuk I kemi vetëm këta që kanë shkuar në vitin 2014-15 kur ka qenë fluksi I madh, por kemi edhe të riadhësuar, të cilët kanë qëndruar më gjatë me 5 vite, 10 vite, edhe të cilët janë kthyer. Në këtë aspekt I kemi dy kategori të riadhësuar, ata që janë kthyer në mënyrë vullnetare dhe ata që janë kthyer në mënyrë të detyrueshme. Zonja Sadije, cilës kategori I përket? Ndoshta më mirë mund të thotë, besoj që është po. Jeni kthyer dhe pastaj gjendja juaj emocionale pas kthimit ka qenë dëshpëruese ose gëzim që u kthye në vendimin? Me ta të drejtën, ato veç unë me ta të drejtën më shumë jam gëzu se jam kthyer, se qaja që kam përjetuone, në kampe, kemi, nuk kanë qenë as pak të mira, më vje keqë edhe se shprejnë apara televizionit, por ato që kemi na kemi mendu si na do të shkojmë, do të vendosim, do të gjejmë punë, aja nuk ka qenë as pak, se ne kemi jetu 6 muaj në kampe, kampi ka qenë me ka pas që shmetonon prej shtiteve tjera, që kanë pas, sidomos nacionalitetet e Siris, ato cilat kanë bënë të në kohën, ke pas panik për tynës, ata ishën shqetsu nga lufta, nga pasoja që I kishin përfitua ata atje, kështu që na ishën krejt një kategori pak më ndryshe, dhe kështu që menajt me një kamp me gjitha ata njerës, as pak s'ka qenë e lehtë. Pa dashu të bëjmë diskriminim në këtë aspekt, po thjeshtë të zonjë sa dije, ky biznes që ju sot po e nisni, urojmë të shkojmë barë dhe t'ja din një ashtu siqë, edhe I keni marë këshilët, edhe I keni marë trajnimet, edhe ju e planifikoni. Po, atash, a ju mbanë Kosovë, ashtë ajo që ju e keni menduar, e doni për vetën edhe për familjen? Edhe nuk është ju shkomendja më të abëm një rrugë për rëzditi? Jo, rruga I me është vetëm në qoftë se shkoj për qërë vizit, se për ndryshe, as pak as nuk mendoj të amarë atë rrugë mënë. Ju jeni familjare, po mendoj keni fëmi? Po, familjare, po. Dhe si e përjetuan ata? Unë kam një vajzë, me ta thot drejten, kur kam qenë unë në atë ko, aja ka qenë vajza 5 vjeqare, po bisedova me zotrin Safeti, I tregojshë se aja ka qenë që me thonë unë jo mirë, se ka pas shumë frike dhe gjatë rrugës, edhe kur kemi shku në kamp, se aju si kishra me pa nacionalitetet tjera për pos ne që shemi në Kosovë, kështu që asaja nuk e dëshira në asmija për me nga të rukëtim. Edhe bën mirë që qëndrë në Kosovë, se këtu të ke fundit mund të ikë një kontributin. Nuk dëshira asë të fillon një punë të rej, një biznis të ri, falë grande që ka marë nga D&D Business Support Center. Nga konsulentë. Nga konsulentë në ka marë. Jo vetëm zojë sa dje, por I mbështetë shumë. A I përcën një këto biznese edhe në vazhdimësi, thjeshtë për shumë, zojë sa dje, tash I merë hapat, e njës biznesin e vetë edhe është e pavarën, apo edhe nga konsulenca edhe nga grantet. Po, a e përcjeni të azën pas një periude kore, se si po shkon biznesi, a keni kontakt, a I bani, vazhdu shumë kontaktet? Po, zakonisht të projekte, si që përmenë dhe mënë, projekti në konsulentit parashe që një vetë të mentorohet, të këshilohet, dhe mënë hapas hape, zhvillim. Edhe pas njësit. Po, pas njësit e biznesit. Mirë po, edhe pas taj, na kryojmë asë raporte misore me përfituosit tonë që vinë edhe pas herë. Po, kur të bëhet, zonja Sadije, me bashkëpunëtorët një fabrikë të mamë prej së vërteti, kafe ju që arrosë kanë përshtypjen, në mos jo drekë. Qarrosja me mirë për neve është suksesi sajnë, kjo është një përkëzim, si me thonë, edhe për neve. Po, a ka grantet të mjaftushme, për shumë, nga partnerët, nga ata që ndimojnë, ta zëmë, a ka, nuk e di, a ka një tavan, dheri sa mund të shkoj një grant për një person, për një iniciativë, për një kompani, dhe sa mund tjetë grantet, për shumë, për një periud, ta zëmë, një vjeqare, sa ndarë? Grantet cëllat është duke ndarë qeveria Gjermane për mes zyres e gjizë Gjermane, e parashojnë që dëmonë mesatarisht rrëth 3.000 euro për fillim të biznesit ju e për se cilit përfituës të readhesuar. Këtu e në grantet cëllat jenë të fokusuar vetëm për personat e readhesuar, dërsa kemi edhe grantet të tjera të institucionet tona, për të donatorve tjerë, të organizatave ndërkontare në Kosovë, cëllat jepin për biznesit, jo me fokus të veçan të readhesurit, por
për ndërmarrës të rrisë dhe mas për femrat në biznes, sikur në rastin e zonjës Sadije, që ka përfituar edhe një grant shtesë me ndihmën tonë nga Ministria e Zhvillimit Rajonal e Qeverisë së Republikës Kosovës. Po kemi pas thirrje për grant edhe nga Ministria e Inovacionit, nga Ministria e Tregtisë Industrisë, siç e përmend edhe nga donatorë të tjerë që ne ju ndihmojmë mu qasë edhe në ato grante për shtim, për zhirim të biznesit të tyre, por ju ndihmojmë edhe në zhirim të biznesit edhe për mes forma të tjera të financimit, si që janë mikrokredite e tjera. Në shpesojmë që do të keni sukses, zonja Sadije, afër vetës do të keni tash në fillim 3 punëtor, po urojt bëhen 30-300, sigurisht, dhe t'ju e të mbarë biznesit. Faleminderit shumë. Dhe ne do t'jemi për t'ju për cilë gjithashtu, me që dhe për njësim sot bashkë këtë rrugë tim tuajnë. Faleminderit shumë që ishit në studijin për nga. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dhe, vazhdojmë sërish me muzika, po jem, nga studija programit të mëngjesit, të shkputemi me muzikë për të rikëtyrë me pase, për të ndjekur edhe material tjera dhe lidit e drejt për drejtë. Kemi një vjetë drejt në Shqipën, vetëm pas pakë.